Mi broma, spari e falenderoj edhe publikisht për fajsuzën e lartë të Bashkimit Evropian për kthimin përsëri në Tiranë, gjë që është shprehje e një vëmendje të veçantë, po edhe një mbështetje të vazhdueshme prej saj dhe prej Bashkimit Evropian në këtë kohë sfidash dhe në këtë moment kur vendoset fati i negociatave me Bashkimin Evropian duke nisur procesin e zbatimit të reformës drejtësi me zbatimin e ligjit vettingut. Dhe për këtë arsye, kjo vizit është më e rëndësishme se sa në ditë zakonshme, kur është gjithmonë patjetër e rëndësishme prania e partnerëve tanë strategjik. Dhe për këtë arsye, ne patëm edhe një bashkëvizitim si gjithmonë miqësor, drejt për drejt, dhe konkret. Jemi absolutisht një mendje që në ndërkohë puna me 5 prioritetet kyçe duhet vazhdoj intensivisht, pasi ato janë prioritetet që do na shoqërojnë dhe përtej hapjes së negociatave. Jemi të bindur se çka kemi filluar të bëjmë me Komisionin në aspektin teknik, duke mos humbur kohë, po duke hyrë në një proces të përbashkët pune, që na bën të fitojnë kohë në raport me negociatat, vjen në momentin e duhur dhe do tjetë pa dyshim një bashkëpunim i suksesshëm që do të dëshmojë se Shqipëria është gati për të negociuar antarësimin. Dhe pa dyshim që prekëm edhe çështje të natyrës rajonale, por për to do të vazhdojmë të diskutojmë edhe në darkën e përbashkët punës, pasi duke marrë në konsiderat edhe ngarkesën e ditës sotme dhe emocionet e mbledhura ballkanike nga paraditja për të ardhur deri këtu, e quajta të udhës që ta ndajmë dy pjesë këtë bisedë, duke e diskutuar më gjerë rajonin në tryezën e mikpritjes tradicionale shqiptare. Thank you very much, Mr. Prime Minister. Faleminderit shumë, zotë Kryeminister. Është vërtet kënaqësi për mua që kthehem sërish në Tiranë. Dhe është saktësisht një vit që prej vizitës sime të fundit, dhe në këtë kohë Shqipëria ka arritur shumë. Në veçanti, sa i përket miratimit unanim të reformës në drejtësi, e cila ishte dhe është një reform shumë e madhe, dhe natyrisht që rëndësia e madhe e saj është njohur tashmë nga Bashkimi Evropian, vjet me vendimin nga Komisioni Evropian që të rekomandonte çeljen e negociatave me Shqipërinë, natyrisht në varësi të ecurisë dhe zbatimit të reformës në drejtësi e në veçanti vettingut, pra rivlerësimit dhe si edhe 5 prioriteteve kyçe. Këtu përfshihet lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar e në veçanti kultivimi dhe trafikimi narkotikëve. Mesazhi im sonte është ky, që nga ana e Bashkimit Evropian ne jemi gati, ashtu siç kemi qenë edhe vjet, që të vazhdojmë të jemi të besueshëm e të çelim negociatat me Shqipërinë në momentin që zbatimi i reformës së drejtësisë në veçanti vettingu do të fillojë në Shqipëri. Kështu që
tani. We are ready to do that. E keni radhën ju. Ne jemi të gatshëm ta bëjmë këtë gjë, jemi të gatshëm që të shikojmë ritmin e kësaj reforme, pra progresin e turin e saj. Dhe unë kam qënë shumë e qartë në takimet e mija të sotshme. Jam takuar me kryetarin e kuvendit, me kryetarët e grupeve parlamentare, me opozitën, dhe kam qënë shumë e qartë në ato që kam thënë që ata që po përpishen që të vënojnë ose të ulin pra këto ritmin e reformave, do të rrezikojnë integrimin në bashkimin evropian. Dhe kam thënë këto edhe më herët me studentët në Universitetin e Tiranës, mu krijua një përshtypje fare e qartë që qytetarët e Shqipërisë qartësisht duan që vendi të bëhet shtetantar i BE-s dhe bashkimi evropian është i gatshëm që të jetë serioz dhe konsistent në çeljen e negociatave. Unë po ashtu kam qenë e qartë që bojkoti i parlamentit do të thotë bllokimi i krijimit të komisioneve të vettingut dhe de facto kjo ndal procesin e progresit të Shqipërisë në bashkimin evropian. Dhe kjo në një moment kur vendi juaj ka mundësinë e vërtet që të ecë përpara në rrugën e saj drejt bashkimit evropian. Unë e kam përçuar këtë mesazh fare qartë, po vazhdoj ta bëj këtë dhe e di që ka pasur sinjale sot për një hapësirë për sa i përket dialogut brenda parlamentit dhe shpresoj që kjo hapësirë të përdoret në mënyrë që të ketë ecuri në këtë rrugë. Sepse, si që thash, po ashtu edhe publikisht më parë në praninë e Ministrit Bushati, bashkimi Europian, dera e bashkimit Europian është e hapur për Shqipërinë dhe ne me zor presim t'i urojmë mirësarje në bashkimin Europian dhe negociatat mund të fillojnë në momentin që reforma në drejtësi do të filloj zbatimin e saj. Do të filloj të zbatohet. Unë po ashtu besoj që është kyçe që të ketë përgatitje për zgjedhjet në mënyrë të lirë dhe të ndershme në këto kohë që kanë mbetur, në këto muaj që kanë mbetur, të përdoret kjo kohë që të përdoren disa rekomandimet ose BE-ODIR-i dhe Bashkimi Evropian do të jetë i gatshëm që t'ia shoqërojë dhe ta mbështesë të proces me të gjitha mënyrat tona të mundshme. Ashtu siç e tha zoti kryeministër, ne do të vazhdojmë të diskutojmë më tej dinamikën rajonale, rolin e Shqipërisë në rajon, përgjegjësitë e saj, përgjegjësitë e Shqipërisë në kontributin që jep për bashkëpunimin rajonal, por po ashtu edhe për marrëdhëniet e fqinjësisë së mirë dhe për të përpjekur për të shmangur çfarëdo lloj retorike ndese inflamatore që ajo pra të mos përhapet në rajon. Dhe për këtë Shqipëria natyrisht është shumë europiane, më duhet ta them këtë, jo vetëm Shqipëria në fakt, më falni, por i gjithë rajoni. Dhe këtu pra kemi një dimension të veçantë. Shqipëria ka një rol të rëndësishëm për të luajtur në rajon dhe ne do të vazhdojmë të diskutojmë këtë gjatë vazhdimit të takimit tonë. Dëshiroj që në mbyllje të falenderoj së pari kryeministrin e Shqipërisë, ministrin e jashtëm, të gjithë institucionet, udhëheqësit politik që kam takuar, por nëse më lejoni edhe një fjalë të fundit për kolegët, jo vetëm kolegët shqiptar në Bruxelles, por edhe kolegët e Bashkimit Evropian këtu në Tiranë, për punën e tyre shumë të madhe që kanë bërë gjatë këtij viti të shkuar dhe që do të vazhdojnë ta bëjnë edhe gjatë javëve dhe muajve në vijim, me shpresën që do të çohet më tej ky proces dhe për këtë kanë besimin dhe mbështetjen time të plotë dhe është në saj të punës së tyre të dedikuar dhe me angazhimin e tyre që ne kemi arritur deri në këtë hap kaq të rëndësishëm. Dhe unë besoj që udhëheqja shqiptare e gjithë udhëheqja e Shqipërisë do të shmang pra humbjen e kohës, ashtu siç keni arritur ta bëni dhe korrikun e vitit të shkuar në mënyrë që ta sillni Shqipërinë në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Më qartë se kaq s'ka.